Se nuk flas kot, se me kanë kisha shku me sha këtu, sha fajin këtu poshtë. Ose ty, që po thua ke fakte. Ose Rudianin. Ose Viktorin. Normal që kam fakte. Pastaj qa fakte doni? A ju duken pak të fakte? Benim aşkına Ja, faktet. Që të japun faktin? Se më duket është ke Fakte. Edhe ju tjerët që doni me ditë fakte. Qa do të thoti kjo video që e kam bërë para 5 ditëve? Është rregullu muhabeti gofondit. Kam dalë me Aleksin, i kam thënë njerëzve, mas që më ka lutaj. I kam thënë njerëzve, okej Aleksi, pas kam bërë unë gabim. Është i mbyllur ai muhabet. Iku puna gofondit. Po ato nuk dojnë me e lan gofondin me ikë, se e kanë vjell vetë o shoku. A kupton edhe ti se nga po ai jo, unë gofond thom- o shok? Jo, O shok, nga që një ke gjë thonë jemi. hi me Sami, se me Sami kam hyjë dhunë, a kupton, nuk do të thoja që Jo, hi jo, me s'ke Sami. hy as ti mas kësaj ditë, askush s'ka hy, vetëm ai sonde. Kjo ka 4 ditë. A, ti askush. thu ku ka dalë familja. Po, masim ka A, dalë ku ka dalë familja, s'kam gjë e hyjë, ditë. unë, po se po kam hyjë, kam Jo, hyjë jo, para është. i jave me ta. Mas që këto kanë sponsorizu Klajdi Kurtin, me mzjarr mu grun, motrën, nanën, fmit, fmit e mi, katër fmit e mi, me mzjarr në për internet, unë kam bë këtë video edhe e kanë pa të gjithë. A kupton? Pa nuk e hy ti, as ka hy Viktori, as ka hy asnjëri, asnjëri, asnjëri më. Rap gabime, pra, shumë gabime janë, vlla, mi u dhan Okej. lek njerëzve, mi nxjerr grutë e kalamaj. Edhe Aleksi dje i kishte çu Klajdit 2000 euro gift atë loje, qa është ajo loja që lozë ma charterin, edhe po lute Klajdi lojën e Alex, Alex Visha, bosi im, po lute Klajdi, pra qa do thot kjo? Klajdi me fotografinë e grusë teme nga mrapa, po nga para po lute me lek të Alex Vishës. Si bje kjo? Si Qa bje? se kanë ndodhur kështu gabime për të motra. I shtu e keni mos se këto nuk rrajnë se njerëzit janë Unë si këtu. di, o, ti, po, si di ju qa kanë ose unë si ndjeki mërë burr këtë klajt kërpshimin, në kam shëpën për inati. Njerëzit janë këtu e vlla. Ti unë nxjerr Unë i kam familjar ndjek- tjerë. O fajet, lutem. Unë i kam ndjek gjitha live-et e Klajdi Kurtit edhe pse nuk i kam hy. Këto njerëz e kanë pa. Jo dje, po dy javë që po më shahet padrejtësisht familja jeme, pa ja ba kuj asnjë gjë të keqe. Pa ja ba kuj asnjë gjë sa më të voglën të keqe. Vetëm çka kam ndihmu njerëz. Këto çohen, dojnë me më zjarr mu grun, dojnë me më zjarr mu nanën, motrën, fëmijët e vegjël, 2 vjeça, 3 vjeça, 4 vjeça, dojnë me më zjarr të mu në TikTok pse jo qita fytyrën për GoFund, jo më shoku. Nxirr pranverën ti. Nxirr pranverën, Po, nxirr nana, analizat, lutem, nxirr atë edhe më nxjerr mu të keq. Ti Ashtu si ke më nxjerr ti pjesë mu të ke keq. drejtë për shtëpisë me thonë çfarë du se familjar. Jo me kanë më nxjerr bërë ti mu gabim. familjen teme. Kanë bërë se gabim. s'kan se bërë. kanë nxjerrë. E mojti Alex Visha e mojti 3 javë, jo po do pres analizat, jo po do pres Arbër Hajdarin, jo po do pres kët, jo po do pres atë, ikën 3 javë, ikën 4 javë, s'kishte analiza. U fut tjetri. Bum, El Parubi ka njen, pa pa pa, ja shi racin El Parubit, filloi të më shaku plak kurva. Hop, do dali analizat e tjera, ai rren e kështu e ashtu, iku, u ban, sa u ban, 3 muaj. 3. Qa ti bëjmë El Parubit tashi? Me që analiza nuk kemi, si ta mposhtim na këtë? Ti nxjerrim nusën se e ka këngëtare, ti nxjerrim motrën, ti nxjerrim 4 fëmijët e vet, ti nxjerrim kushit, kushinat, babën, nanën, edhe e poshtu me Nailin. Ke poshtoni ju? Unë ju shi motrat. Unë ju shi rap live. Një të reale aty në rrugë ku po të pres, edhe këtu. Po kam duru boll. He keni fut bastardin ka 2 javë të më shaf pa e të mram, pa i ba si gjë në botë në këtë jetë. Ju lepirsa, ju legena, bëheni gjithë grup bashkë aty, pastaj e shani, e qeshni. Ai zjerr fotografitë e familjes teme, ju qeshni poshtë, ja bëni repost live-et, i çoni lek, e sponsorizoni, një të smur me ndorë me msha mu familjen, unë ju shi familjen, unë ju shi robt, qa të keni? Ndaçi një të reale, ndaçi këtu në TikTok. Ti ta doni. Edhe këtu po të rri, prap edhe një 10 minuta, 20 minuta, se kam 2 orë gjysë të të prit. Nga Kamza në Shkodër për një orë vjen, se s'ka pik trafiku. Okej? Te i dërë si kishte dalë të sha. Pa që dini ju, se jeni mësu. Kjo lloj rrac kajt jeni. Jeni mësu të ju sha me rëpë, me motra, me familje, njani e shani në burg atje të myllën, a, ci rep të motrat mes rrugës, gangsterat fort, tjetrin e shani anej, mas i javet, hajde rrok na put, na se ishin skema TikToku. Nuk ka skema TikToku me mua, shoku. Unë familjen e kam shajt. Mu mos më cenon familje mu. Keni pas problem me mu, kishi sha mu. S'ka problem, jo kisha kthy përgjigjen pa shamje. Më besoni, jo kisha kthy përgjigjen pa shamje. Po jo me më prek ju mu në fëmijën, familje teme, në gruen, motrën, nanën, babë. Jo, jo. Kam të shim bëllë Alex Vishën e dër Vishën e më të mirë në TikTokut. E kush të ketë bolet, vitë më takojnë. Mes Shkodrës jam. Mes Shkodrës jam. Qa, qa doni me ju thonë tjetër? Si doni me ju thonë? Si keni qef me ju thonë? Ndryshe, a kam një mënyrë tjetër t'ju them? O shia modhe që ti klajt më leje sa ka qatë pjedhë rëpsh mër burë. Se s'del kush m'ja bo me gisht o erë se kam, e kam Jo, jo. futun klajtin. A dhe me di ti? A dhe me di ti? Ai është për atë punë. Ai është psikopat me dosje. O vaj lesh më lene sa ka që Deli. këtë mos di që të bo. Gjoelin, Gjoelin. Këtu, a trulin e Aleksit, as trulin e Sami, miliarderit. Kuptove? Na klajti 2000, na klajti makinën, hajtë ta mushim makinën me benzin, hajtë qojmë lek këtu e këtu, nxirre A qa ta do në i mërë burë se i pa bukë sa rëpqi një jetë në burë Qa për do jo. bësh ti se po? Ka pas Qa në desh emër ti me një bë? vetë. Po qa deshin këto me bë? Këta kujtun se do më shkelin mu me kam. Se më zorë grun, po grun mësova, e du fort, e kam si shpirt. Ja shirët më të mirët për grun teme. Qa? Qa desh me bë? Qa? Grun e kam shpitu më rrit fëmijët. Unë jam rruga ashtu të ju njek ju rëpqima. A kuptoni tash se kush jeni ju? Ju shif sharop. Se më keni nxjerr nga vetja, se s'kam sha kurr. Kurr. Merr një foto Instagrami, merr një foto Instagrami, nxjerr një grun aty, edhe e ka të hapën Instagrami, e ka publik, ka 150.000 followers. E ka publik, është artiste. Pa ata fëmijët e shkretë o vlla, po fëmijët si nxirrën, më, se kuptoj. Një Me hajtë fëmijët e vegjël me nxjerr mu. Qa, qa doni me bë me këtë? Doni me më shkel ju mu, doni me harru gofondin ju. Hajtë të nxjerrë meli grun, motrën, nanën, fëmijët. Harrohet gofondi, mas plasi ma. No, no, no. Ktheni lek të gofondin se do ju shirë. Do shkoj, unë do jo baj këtu në Shqipëri. Ty Alex, edhe aty Sam rëpt shimi. Do jo baj unë ju këtu denoncimin. Se ti Alex se do të shkoj për një javë të i baj denoncimin e për Ku e ke denoncimin? Ku i ke analizat? Hajduta, legena, hajduta, taman hajdutat e, e, e këtë ti ven. Tërpi kjoftë ati që i vjen me jo gjujt ju i lule, o që vjen ju me, me, me ju supportu. Jeni super hajduta. Doni me shkel njerëzit me kam, qa kujtoni ju mër? Qa kujtoni ju se e keni, e keni zaptu ju TikTokën, jeni ju 20 milion shqiptar? Kush kujtoni se jeni ju? Lakeqa, langareqa, hajduta, braca, lopsh, ke, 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 ke kanë të vjallë lopë dele deri dje. Kush jeni ju? e? Braca. Del Tiranë, qifsha motën nesër në kenë Tiranë, mes Tiranës. Ku të jap mami tanë këtë që më qakezin. Nesër më kenë Tiranë. Nesër, unë flas vepra, nuk flas kot. Leni pordhat, legena. Po, sot po rri këtu, se më kanë thanë jemi duke ardhur. Tash, janë bë nja 3 orë. Del Tiranë, e dal Tiranë, e dal në Vlorë, e dal ku të dush, o shok. Se unë kam shoshni e miq gjithanej. As jam hajdut lopsh, as i kam vjell kuj gja, okej? As i kam ra kuj në qafë, as ja kam prek kuj grun, as ja kam prek kuj nanën, as ja kam prek kuj motrën, as i kam vjell kuj lek, as i kam kuj gja borxh, as i kam bë kuj kollare. Okej? Unë dal në Shkodër, dal në Tiranë, hyj nëpër tana fiset më mafioze që ka Shqipëria, mu s'më prek kush me dorë. Sa për dijenin tuj. Se e kam derën hapën gjitha nesër, si kam bë kuj keq. Pe jeni bo ju i grup legenash, hajduta lopsh, do palaço, që rrini këtu vjell elin e vjell atë e vjell të doni me shtyp njerëzit me kam. Edhe pak dit, jo. Sa ti iki unë për këtu, futjani. Gaz, do harrohem unë, mos e kini merak. Se s'jam kategoria juj. S'jam, se unë, mu nuk më flet gjyza, gjyza e fisit tem se jam TikTok. Kurse ju ju hyn babat, nanat, rrin me ju. A kuptoni? Mu gjysa e fisit tem nuk më flasin se jam TikTok. Kurse ju ju vjen baba, ju suporton, ju gjun lule. Ju vjen nana, ju gjun lule. A, Alex, bravo, e shave filanin me rob. A kupton? Baba jem qanër, ku më shejtu. Kurse baba jot shkon atë gjun lule. A kupton? Nuk jam unë kategoria juj, edhe do iki. Po do t'iki, kur t'i marrë punët e mia. Shumë shpejt, po do marrë punët e mia përpara. Ato që më keni bërë ju mu, ato që më keni nxjerrë ju mu, se shyqyr zotit, s'keni pas që me nxjerrë, se ju me pa pas gjana, ju, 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 ju bëni njerëzit me varë vedina. Ju me pas gjana këshia një gjë kështu, that's it. Ju nuk keni shpirt. Ndërsa nxjerrni gruan e fëmijën e dikujt tjetër, ta ka kap filani, ta ka bë filani, ta ka bë ai, ta... Po ju, e ju kanë kap gratë filani. Po motrat, e ju kanë shi. Po gratë, a i keni marrë murgesha? Ne për Tiranë i keni marrë. Ne për diskotekat Tiranë i keni marrë. 90% shime i keni marrë. Ka doni me thonë? Ha, mo, ju trimat e karit, ju, ju rojet e lopëve. Qa? Keni gjithë skemë aty, shaje filanin me gru, shaje filanin me fmi. Hajde më të shif sharë përballu me filanin, ballë për ballë. Mos u merr me familjar, se burrat e zakonit, pak të në veri nuk e na marrë kurrë me gra e me fmi. Gjak se e kena falë kur e kanë me fmi për dorët. Gjak se e kena falë kur e kanë të esë trotuar me gru për ka, mor legena, mor bëshima. Me palaço. Po s'jeni burra, jeni palaço. Jeni qu, shani gra e fmi dënjas. Keni qu, kam po bëhen 4 vjet TikTok, se ja kam sha ku i rob të shpis kur. Kam 5 ditë si, si shaj kush më del para për jush. Mor langareqa, mor legena, mor, mor pisa. Mor pisa, se jeni pisa. Jeni pisa, turp kush ju njek ju, turp kur ju bëhet live i madh ju, turp kush ju vjen mrapa ju, jeni dhomi turpi për atë unë s'mu s'do më shifni ma këtu. Jeni dhomi, jeni turpi i Shqipnisë. Kam marrë këtu, ja u kam shi fytyrën, ja u kam degjeneru, ju kam tregu kush jeni, edhe bye, do iki unë. Se s'jam kategoria juj, byth shira, kam tre orë të të prit, ku je? ore? Ku je? A i të ardhë, se the erdha. Hypen makinë si gangster, ja shira të el parupit, ju shkova në shkutë. Hajde, bro. Hajde. Legena mutit. Aman legena. A kujton jo se s'dijun me ju gjithë fotografiat e nanave, e të grave, e të fmive tuj? A kujtoni se unë s'di me hinë social media, me pyet, unë kam shoshnin TikTok, sa dush. Ndoshta më shumë se ju. Me ju gjithë, tëna fotografit. E motrave, nanave, grave, krejtve me ju gjithë, a, që filanja, o, kë, filani, e ka marrë grun, e ka pas filani, o, kë e ka marrë shumë. Di, a s'di unë? Palaço. Nuk e shoh Fabian kun, nuk e di. Po s'ka Ja, të shpi si ata gërdu të njerëz kur thua, rob, në të veriut e kena e kena si burrnia, bro, se u morë me femna, me kalamaj, me gjona, ku diun çka kanë të bota kështu. O bëjën budalliqe, o burrorri të shajt, o bëjën rëp të mudët njerëz, ja kam zjerë kujt nonën, as motrën, as fijumen, as fëmijën, as i gjona, se bëj kurrë plak. Kam që kam qijat, rëp 100 qijat, 100 zezët i kam TikTok unë, krahasim me të tjerë, po akor se ja kam zjerë kujt nonën, as janë zjerë në herë, as motër, as fijume, as i sen rëp të motrat. E gja, këtë të trego dobësime, por s'trego burrni. A e jo, trego, trego besimllik, legenllik. Se di që po këto këto Putën një semin prap. Putën një semin prap. Cili ta fusin do t'i shkoj te live Leni do t'i shkoj, leni komentet, leni mos i hek. Kush i mbylli komentet? Futeni prap. Unë Si di moderator këtu. Kush i ka mbyllë, se unë s'di pse hapen. Po, bra, e rregulloj, po it's okay. Jo kam paralajmëru, jo paralajmëroj prap. Këtë shof me Samin Dubai, njëjta gjë, unë të di hap luftë secilin. Ose ai rob qim do ulet në gjuj mes Shqipërisë e do i kërkojnë grus teme më fal. Jo mu. Fëmijëve të mi, grus teme, familjes teme, ai plak shkërdhat, të ulet atje në gjuj, atëherë të futet me këtë dojnë në live. Po nuk ka shans askush me hy me atë, që ai më shan familjen mu, e që më poston fotot e familjes teme, e me mu zgerdhi aty. Askush. Se do t'i shkoj direkt aty dhe do t'a shaj secili si kjo, e do t'i hap luftë. Pastaj të vinë të vrasin, s'ka problem. Jeni më të fort, bajeni. Se se zë, nuk të zë, se është piçk. Se është plak shkërdhat. E shikoni ju sa vjet keni, oe. Unë para tre vjeç s'kam pa kaç kam pa një herë hajt ta këtu. Oe, a kuptoni ju se çdo natë ka nga një sherr të ri? A kuptoni ju se po kapim armë nëpër dur mu vra prej një plakut motër qim, prej një fis qimit? A kuptoni ju këtë gjë apo se kuptoni? Mos e suportoni, mos e njekni atë palaço. Unë s'du gjë, vlla, unë, unë s'kam bë loj kur, që kom keni këtu, 4 vjet po baj, a më keni pa njëherë të bë loj? A më keni pa njëherë të ju kërku lek kuj? A më keni pa njëherë të bë si boss? A më keni pa njëherë të thonë jam miliarder? Asnjëherë. Nuk du asnjë gjë, kam hy për qef. Kam ba disa gofone, i kam ba për shpirt tem, kam, kam desh me i ba. Nuk kam asnjë interes. Kam hy, kam pa 3-4 shok, pi grup të vogël, shoqnie, kam hy herë një javë, i herë në dy javë. Kuptoni, një burrë i botës ka 24 orë me 7 telefona në dorë, tu fut sherr gjithë shqiptarëve, tu i fut gjithë shqiptarët, mu çu çohet ai Alek, ai çka ka ai? Varikarsi, çka ka ai? Gjugji, erdha në Shkodër me kallash. Hajde ti e shoku me kallash, se unë po të pres me top. Prej kuj? Prej Semi Dubai. Prej kuj? Prej interesit. Te, të i qënë lek gjithve, dhe me i ble gjithë. Se njani dhe me ble Ferrari, se ja ka videon e Semit në strip club burrave. A dini ju? Semi nuk do me pa mësit bëhet Aleksin. Aleksi ja ka videon. Ky tu shkërdhy me burra, në strip club burrash. Edhe ajo që i bleu Ferrarin direkt, 500 euro, bum, sht, maje. Ashtu e majnë njëni tjetrin këta. Kështu e majnë. Se janë burra. Kanë vepra, kanë fjalë. Edhe i keni rënë nesh, njëru të gabum. Kishi sha mu, si kisha sha kur. Nështë ajo kisha sha në privat. Kishi sha mu, kur. Keni dy javë të më sha familjen, më ju shi fisin. Ka maj pari, deri te maj fundi. Shkurt edhe shqip. Jeni mësu të sha langareqa, e tu pajtu prap. Unë se kam familjen me shit, as për lule, as për luana, as për gifta. E kam shumë shejt, e kam shpi të eme, të rrit fëmijët e mi, me hallet e mia, pa nimën e Semi Dubajt, as pa nimën e Aleksit. Jo me mi shaj ju klysha mu. Jo, jo. Jo, jo. Ja, mo, të tja s'ka bo këtë TikTok, sho, Allah, ja, në, në, sho. Jo më vëlla, është faje, a, sa herë kena hy bashk, sa herë të kam thënë aman mos shaj. Po, Sa herë, sa herë Po, kjo është, sa aman herë. mos shaj, aman. Sa herë të kam Po. shku në privat të thënë, aman e bo se dukesh kaq, a, pa shkruar Po. të gjithë për ke, sa Sa herë ka të kam thonë me mirë, ajo më ka thonë mos ja shaj fëmijët, mos ja bo. Me mirë, erdhëm ti ma kanë thonë shumë, po unë shaj, po që ta e kam, Katër nuk e vjet kam nalë. që flas me këtë burri to. Edhe live drejt drejt për drejt kam, aman, a, okej, hajde mas shaj, aman. Po çohen këto bastarda, më shajnë familjen, ma nxjerrin familjen mu me foto, kush ju dukem unë ju, mër? Qa ju dukem unë, shu, qa, jeni kap nërveti, jeni shi mbëllët nesmen? Jo, më shoku. Jo, më shoku. Unë s'kam sha kurrë. A kuptoni jo njerëz, 4.000 veta sa jem. Kanë nxjerrë prej vetit, ore. A kuptoni jo, vlla? Unë kam turp prej vetit kur shaj, po më kanë nxjerrë nga vetja, se kam dy javë të plas, kam 45 orë pa gjumë. Tu i ngju këto lapera tu më sha familjen mu. Pastaj thonë jo po çdo në TikTok. Po ku t'i za pra? Se s'po hynë TikTok. Po këta në TikTok po ma shajnë familjen, s'po ma shajnë në rrugë. Jam tu duru tash dy javë. Gruja ti edhe e pave, a e shikut reaksionin, a e shikut reaksionin e Aleksit, se ky bën si i pafajshëm, ky kurv, mashkull. Gjanë ma të parë që bani, Më shau me gru. Gruja jote punon muzikë. A një gjutë? Që një gjojnë i mime? Pastaj hajde më thoni mua kam unë drejt a s'kam. Ika se s'fus kërkën, ti jo shoku, se ta futa bllok, po ik prej këtu. A kuptoni çfarë më thonë? Më shamit më të parë, ti e gruja, gruja, gruja. Po ti shift gruja rëp. Po ça do me thonë? Grun e kam marrë për qefin tem. Okej, e kam marrë me dashni. Nuk ma ka ba baba si ta ka ba ty ku e ke pas të rujt dhit. E ta shi nëpër male atje nëpër dhi. A more vesht. E kam marrë me që s'ko kër qefit tem e du fort e ja shi rëp më të mirët për te. A kuptove? Kjo që mu mos hajdeni ma me m'nxjerr foton e grus e foton e atij e këtij. Se mu nuk mbani asnjë gja veç do vi këtu do ju shi rëp. Kuptut? Mu s'ma ka ba kush grun me, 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 me shkusi as me kurgja. E kam njoft për kokër qefit tem, e kam rënë dashnimit të për kokër qefit tem, e e kam prap për kokër qefit tem nën dy fëmijë. Kuptut? As se kam pyet kurr, a ke kanë e lidhun, as ke kanë. Se nuk kam le ku ka le Alex Visha me dhi, pa e kam bo shkollën te Pashkovasa, midis Shkodrës, e jam rrit nëpër tanë botën qysh 14 vjeç. Okej? Kurse ti shoku, shko shife herë, ka të shkon e jotja, kur del të vjall nëpër Angli, nëpër Itali, kur shkon në shtëpi herë në 8 vjet, shkoj herë pyet të cili ku i shi shkoj tujt, masa nej, hajde më përmend grun mu. E gruja eme vlen me këtë kocë për natë, përveç si tash dy javë si jam rrugash. Mos keni mërak. Mos u mërzitni ju për atë punë. E kam kinga, e kam të mirë, i ka tëna. Artiste çdo gjë. Kush të ketë një gjë me thanë, ja shifsha krejt fisin. Prej te më i pari, deri te më i fundit. Kaq. Kurse ju, shkoni i kontrolloni grutë e juja, se ju nuk jeni në shtëpi kurrë. Okej? Ju nuk jeni në shtëpia kurrë. Ju s'ju bjen men, a keni gru se luni bixhoz 24 orë. E unë i kam gjysën e shokëve të mi bixhozli. E di që do të thotë me kanë bixhozli, edhe pse nuk jam unë. Okej? Ju s'ju bjen men, a keni gru, a fmikun, veç një herë në muj ndoshta. I, më fal, një herë në vjet, shku në i pushim. Okej, kurse ky burri këtu shkon te shtëpia për natë. Veç qoftë se jam.